Komisioni Ligjeve ka rrëzuar draftin e ardhur nga deputetët Mesila Doda e Shpëtimi Drizi për hapjen e dosjeve të sigurimit të shtetit dhe procesin e lustracionit. Ndërsa është miratuar projekt ligji ardhur nga qeveria për të drejtën e informimit për dokumentet e ish sigurimit të shtetit të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Mazhoranca votën kundër ndaj nismës së deputetëve Doda e Drizi e ka argumentuar me faktin se drafti i ardhur është i njëjtë me ligjin e vitit 2008 për papastërtinë e figurës së funksionarëve të lartë. Ligj ky i cili është rrëzuar nga gjykata kushtetuese, pasi ishte në kundërshtim me parimet e ligjit themeltar të shtetit, e përrjedhoi edhe ky projekt ligji i ri i ardhur nga Doda e Drizi është antikushtetues. Por sipas opozitës, kjo është një maskarade panevojshme. Nuk mund të më sillni sot këtu si argumentim vendimin e gjykatës kushtetuese të Femia Abdiut dhe të Bamir Topit, një turp për jurisprudencën shqiptare. Është një maskarad, domethënë, e panevojshme mbas 25 vjetësh. Në dijenin time, qoftë statistikisht edhe teknikisht, të gjithë presidentët e Republikës, me përjashtim të kënjarit, kanë qenë propozuar ose propozimet Partisë Demokratike. Të gjithë prokurorët e përgjithshëm, me përjashtim të njërit, kanë qenë propozimet Partisë Demokratike. Si na u kalë për kjo sistem kështu? Kush janë fajtorët? Apo tani martojmë Femia Abdiun me Bamir Topin dhe themi këta janë fajtorët? Tu bëhet fjalë për eshtra njerëzish. Këta njerëz ne nuk mund të vazhdojmë t'i kemi dhe sot e kësaj dite në krye të vendit. Partia Demokratike ka qenë 8 vjet në pushtet. Në 2008 bëri një ligj, ai ligj u konsiderua antikushtetues, kishte gjithë të drejtë morale, politike, institucionale të bënte një ligj të ri, duke reflektuar mbi ligjin asaj kohe të gjykatës kushtetuese dhe nuk kishte arsye pse sot vinte e qante atë ligj. Gjatë diskutimeve, i vetmi që ka shprehur kundërshtim ndaj të dy varianteve ka qenë deputeti Nard Ndoka, i cili është shprehur se të dy projekt ligjet janë vetëm një propagandë dhe se nuk përmbushin kriteret. Dhe nisma e dy kolegëve tanë është thjesht për protagonizëm, për faktin që po i projekt ligj me disa ndryshime fare të vogla është paraqitur nga unë dhe nga një kolegë tjetër në vitin 2003-2004 në Kuvendin e Shqipërisë. Njëtën gjë, për fatin e kështë bërë edhe qeveria, në përmjet një ministrit protagonist si dy shenë fjalë, ndodhim për balë një faktit që kemi dy projekt ligje që nuk i përmushin detyrimet tona dhe standarde që ne kërkojmë për transparencë. Drafti i qeverisë parashikon që procesi të bëhet nga Autoriteti Informimit Publik, një strukturë me 5 anëtarë që do të jetë në varësi të kuvendit. Ata nuk e ndërpresin mandatin kur